Shikues të Vision Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë para shikimit e motit për sot dhe nesër sipas dhënave nga shërbimi meteorologji kushtarak. Shqipëria ditën e sotme është shikuar nga kushte atmosferike të shndrueshme, moti është parashikuar të jetë i këtillët në të gjithë territorin, përjashtuar këto vranësira të pakta dhe kalimtare në relievet malore në lindje të vendit. Për shkak të masave ajrore të ngrohta me origjinë jugore, pritet gjithashtu një rritje e ndjeshme graduale e temperaturave në vlerat e mëngjesit dhe ato të mesditës, ndërsa era ka fryrë me drejtim nga derilindja dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 7 metra për sekond, duke bërë që valësimi në Adriatik dhe Jon të jetë i ulët i forcës një bau. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 7 deri 24 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 9 deri 28 gradë dhe në Bregdet nga 13 deri 27 gradë Celsius. Përsa i përket ditës së hënë, moti parashikohet i kthjellët në gjithë territorin me vranësira fare të pakta dhe kalimtare në orët e mesditës dhe pasdites, kryesisht në zonën e qendrës dhe jugut. Mjegulla dhe mjegullina do të jenë prezente në zonat luginore në orët e parë të mëngjesit, ndërsa era do të vijojë të frymë me drejtim nga veri lindja dhe veri perëndimi, me shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metra për sekond. Përgjatë vijës bregdetare dhe zonave luginore, era do të fitojë shpejtësi deri në 5 metra për sekond, duke bërë që valësimi në Adriatik dhe Jon të jetë i ulët i forcës një bau. Temperaturat parashikohen me rritje të lehtë në dy vlerat ekstremale. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, për ditën e hënë, ai do të ndikohet nga kushtet atmosferike të qëndrueshme. Moti parashikohet i kthjellët në të gjithë rajonin me vranësira kalimtare në relievet malore në orët e mesditës. Përsa i përket kontinentit evropian, pjesa perëndimore e tij, Ishujt Britanik dhe vendet skandinave do të ndikohen nga kushtet atmosferike të pashëndrueshme. Moti aty parashikohet kryesisht i vranët, shoqëruar me rishe shiu dhe dëbore. Ndërsa pjesa tjetër e kontinentit parashikohet ketë më të kthjellët. Tu kemi përfunduar, ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshi.